Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë vendosur sanksione ndaj dy individëve dhe një rrjeti kompanisë të cilët kanë kontribuar për pasurimin në mënyrë të palishme të liderit të serbëve të Bosnjës, Milorad Dodik dhe familjes së tij. Departamenti Amerikan i Thesarit tha në një deklaratë se Milorad Dodik shfrytëzoi postin e presidencisë së Bosnjës për t'u bërë dhe për t'u dhënë benefite dhe para vetëm një rrjeti për 7 kompanisë private të cilat mbikëqyren nga djali i Milorad Dodik, dhe të cilat formalisht kontrollohen nga individ besnik të Milorad Dodik. Prezidenti prorus i Republikës Serbe Milorad Dodik, i cili prej kohësh kërkon shkëputjen e këtij entiteti nga Bosnja, tashmë është në sanksionet e amerikanëve dhe britanike. Në muajin tetor të vitit kaluar, Shtetet Bashkuara sanksionuan dy fëmijë të tij, djalin Igor Dodik dhe vajzën Gorica Dodik, si dhe kompanitë e tyre, duke thënë se lecuan korrupsionin e vazhdueshëm të udhëheqësit të serbëve të Bosnjës. Autoriteti amerikan deklarojnë se dënojnë përpjekjet e vazhdueshme të Dodik për të goditur institucionet që kanë garantuar paqe dhe stabilitet në Bosnjë-Hercegovinë dhe në rajon.